Një ndër arsyet pse LDK nuk hyn në koalicion është edhe zgjedhja e presidentit të vendit, përkatësisht paqartësia se kush do të jetë presidenti i ardhshëm. Një koalicion mes ZVV-s dhe LDK-s nuk është i mjaftueshëm për të siguruar 81 votat e nevojshme të deputetëve të pranishëm në momentin e votimit. Këtë e ka deklaruar disa herë dhe vetkryetari i LDK-s, diçka që është kaluar në heshtje nga opinioni publik, por që rezulton të jetë pengesa kryesore. Lumiri e di shumë mirë se në çdo kalkulim për presidentin e vendit nuk mund ta anashkalohet Vjosa Osmani për shkak të peshës së madhe që ajo ka në elektoratin, gjë të cilën LDK-ja ka paguar shtrenjtë më herët. Prandaj ai heziton të ndërmarrë veprime që mund të jenë të rrezikshme politikisht, koston e të cilave nuk është i gatshëm ta përballojë. Nga ana tjetër, Vjosa jo zyrtarisht e ka nisur fushatën e saj për një mandat të dytë, ndonse pa një dakordtim me kryeministrin Kurti. Kryetari i partisë më të madhe në vend herësh duke lënë gjërat në amulli dhe hap mundësi të mëdha për interpretim. Kurti nuk është interesuar, të paktën për momentin, që të diskutojë për presidentin e vendit, për shkak të mjegullës së krijuar nga raportet e tensionuara me Vjosën dhe pritjes së afatit kushtetues deri në vitin e ardhshëm. Kjo paqartësi po pengon gjithashtu arritjen e një koalicioni mes VV-s dhe LDK-s, duke rezultuar në dështim për të 14 herë të konstituimit të kuvendit. Besoj se Vjosa, Kurti Abdi Xhiku duhet të ulen bashkë për të qartësuar kandidatin e përbashkët për president. Arritja e një marrëveshje do të zhbllokonte kuvendin